Pas Mercatos së verës, ekipi Turbinës është prezentuar me fushën sportive të stadiumit në Gjip Trungun në Cerik, në dispozicion të trajnerit të brazilian Marcelo Troisi. Janë 35 futbolist, ndryshe nga vitet e kaluara, trajneri Troisi ka grumbulluar edhe 6 futbolist nga shteti i tij Brazili. Pas seleksionimit do të përzgjidhen futbolistët më të mirë, të cilët do të nisin kampionatin e kategorisë së parë në datë 17 shtator. Pikësynimi i trajnerit të brazilian është surprizë për sportodashësit Cerikas, pasi kërkon që vitin e ardhshëm Turbina e Cerikut të luajë në Superligë. Për këtë qëllim, me mbështetjen e presidentit Gentian Gjoka, tashmë Turbina ka marrë formën e re. Nga ekipi i vjetër mbetet të vetëm 50% e futbolistëve, ndërsa pjesa tjetër do të kompletohet me futbolistë të ri të afruar në merkato. Ne pretendojmë për një ekip ndryshe, ku nuk do të mungojnë futbolistët sulmues dhe mbrojtësit. Kemi piketuar gjithsa, por përsëri stërvitja e përditshme do të vendosë përfundimisht pikat mbi i për futbolistët që do të jenë baza e ekipit. Një herë në javë ekipi do të stërvitet në stadiumin e Gjip Trungu në Cerik. Për efekt pozitiv, pasi futbolistët duhet patjetër të ambientohen me fushën sportive ku do të luajnë ndeshjet brenda gjatë kampionatit që do të nisë më 17 shtator.